Carlos Queiroz, trajneri portugalis, nuk është aq i qetë sa duket për fitoren në ndeshje me Shqipërinë sot në Qemal Stafa. Para se të nisej nga Portugalia, ai kishte deklaruar për mediat vendase se do të fitonin në Shqipëri, madje me rezultat të thellë. Në konferencën e djeshme për shtyp pranoi se kishin besim tek fitoria, por në fakt tekniku portugez ja ka bërë mirë analizën ndeshjes. Ndoshta pa e kuptuar, ai ka treguar në konferencë se për skuadrën e tij nuk do të jetë lehtë. Trust each other. There is always things to lose in football. Shqipëria ka një trajner të ri i cili do të bëjë figurë të mirë dhe një rezultat jo i mirë në këtë ndeshje do të sillte pikpyetje mbi të nga njerëzit që e zgjodhin. Do të ngjallte edhe mosbesim nga tifozët për trajnerin e tyre, edhe futbollistët do të krijonin dyshime se nuk po kombinojnë mirë me njëri tjetrin. Pra Shqipëria ka çfarë të humbë. E përkthyer do të thotë se Carlos Queiroz shpreson më të mirën, fitoren, por është përgatitur për më të keqen, bragën e dytë, një barazim ashtu si në ndeshjen e parë në Portugali. Atë do ta tregojmë në fush me mundësitë e tona, po nuk dorëzohemi dhe në asnjë moment ne nuk kemi frikë që jemi shqiptar apo për çdo gjë, jo vetëm për futboll. Por Queirozit i japin të drejtë kompanitë e basteve. Duke qenë se është ndeshja më e rëndësishme për Portugalin, koeficienti për fitoren e tyre është mjaft i ulët 1.3. Barazimi kuotohet në 4.3, ndërsa fitoria e Shqipërisë, thuajse e pamundur për Bastet, ka një koeficient 8.5. Për këto kompani në listën e gola shënuesve nuk ka vend për futbollistët shqiptar. Ndërkaq Cristiano Ronaldo, Almeida dhe Nani shihen si më të mundshmit për të shënuar për Portugalin.